Në territor mbi zotërojnë temperatura të larta, por edhe një ajër mbytës, madje shumë njerëz ankohen për ndjesinë e grimcave të pluhurit në sy. Do të lidhen tani me sinoptikanen Lajda Porja. Lajda, përshëndetje. Përshëndetje, Mesi Gjeula. Si është situata dhe sa kanë qenë temperaturat më e larta për shembull regjistruar në vend? Atëherë në fakt, si kundër e thate dhe ju, prej 28 orësh kemi patur ardhjen e këtyre masave ajrore nga brigjet e gjeut, kanë udhëtuar mbi mesdhe duke përfshirë të gjithë Ballkanin, përfshirë dhe Shqipërinë. Është ndier me një herë rritja e temperaturave në mëngjesin e sotëm, sidomos ajo i vlerave minimale, duke bërë edhe pse ishte ora 4 apo 5 e mëngjesit, nuk duke as pak freskët. Ka patur rritje temperaturave minimale, ku edhe në zonat malore nga vlera 10-12, të cilat ka janë regjistruar më përpara, kemi që në vlerën edhe 15 gradë dhe e gjithë ulëtërsira përëndimore në vlera 20 dhe mbi 20 gradë, dhe kjo në fakt është ajo që çfarë është edhe pak më problematike për organizmin e njeriu duke patur një natë zagushi. Me gjitha të, sot temperaturat në pjesën më të madhe të Bregdetit dhe zonave të ulta kanë regjistruar vlerën 37 gradë, dhe ndërkohë në zonat malore janë edhe mbi 30 gradë, duke qenë se jemi në ditën e dytë të kësaj vale. Ditë të tjera na presin akoma më të vështira, do thoja. Më të vështira. A ka gjasa ndërkohë që në ajër të ketë disa grimca pluhuri apo rëre të ardhura nga Afrika, ka njerëz që ankohen se ndjejnë në sytë të tyre? Pa tjetër, në fakt të shumë mirë që më bët këtë pyetje, gjithmonë, zakonisht kur vinë të masa ajrore marin me vete pluhurin ose grimca ajrore të Saharas, është një ndotje e ajrit dhe një ndotje por një ndotje e përkoshme dhe thoja, në momenti që kemi sfostim të këtyre, kemi dhe një pastrim gradual të ajrit, kuptohet që sjella të bezdisje dhe problematikën e përkoshme, por jo që është një ndotje afatgjatë që krijon probleme në organizmin njeriut. Megjithatë, këto masa ajrore, të cilat kanë kaluar nëpër mesdhe, kanë marrë me vete edhe lagështirën, dhe ajo çfarë është më problematike në këtë episod të këtij fenomeni ekstrem, që në fakt e kanë quajtur edhe vrasës i heshtur, janë vlera termike. Pra temperatura ditën e mërkurë, ditën e enjtë pritet që të ngjiten në një pjesë mirë të zonave të ulta mbi 40 gradë, do kemi temperatura shumë të larta dhe në zonat malore ku në veri verilindje Hasi, Fuksi, Peshkopia, Abdibra apo Burreli do jenë në vlerën 38 gradë. Diçka më freskët parashikohet zona juglindore rreth vlerës 35, por më problematike situata ose më saktë vlerat më ekstreme do priten kryesisht në qarkun Elbasan, Berat, Pjer, Kuçov, Gjirokastër, ku do kemi temperatura edhe mbi 20 gradë do thoja. Dhe jemi në qershor, a është normale gjithë kjo situatë që parashikuat për në ditët në vazhdim? Atëherë nëse flasim për verat e këtyre paktën 2 apo 3 dekadave të fundit, jemi mësuar që ne t'i kemi her pas here këto valet e ferit që i kemi quajtur ndonjëherë sepse sillin edhe situata problematike, nuk janë temperatura shumë më të larta. Nëse do të ishim në vlera normale, do ishim jo më shumë se në vlerën 32 apo 33 gradë, ndërkohë priten vlera 40 apo mbi 40 gradë, pothuajse në gjithë shtrirjen perëndimore. Është një situatë, do thoja, anormale për sa i përket kushteve klimatike, nëse ne flasim për kushte normale, por një situatë e zakonshme për ne, duke qenë se ne her pas here i presim këto valë, të cilat nuk do të jenë të vetme gjatë kësaj vere, do thoja. Ne presim sërish të i kemi pranishme. Dua të theksoj që ditët më problematike e mërkura e entja ku kulmojnë dhe vlera termike që do regjistrohen kryesisht në zonat e ulta, por edhe Bregdeti do luhatet nga 36 deri në 39 gradë, edhe kryeqyteti pret të shënoj vlerën 39 apo 40 gradë. Përveç kësaj vlere që ne cilësojmë si pas regullave të meteorologjisë, temperaturat maturan vije, këto vlera, duke patur dhe të ajrin e lagësh që kanë marrë, masat ajrore duke kaluar nga mesdheu, bën që të nxehti të ndihet të paktën 5 apo 6 gradë më shumë. Kjo është ajo çfarë është më problematike dhe unë do të thoja që orët e pikut, pas orës 10 dhe deri në orën 3:30, ato lëvizjet e panevojshme, apo lëvizjet sidomos në ambjente të zhveshura, do doja që të për gjithë shikuesit e televizionit 24 që na dëgjojnë, të evitojnë lëvizjet e panevojshme.
të tjerët që janë të detyruar të lëvizin kuptohet me ujë me vete në ambiente me hije apo në automjete me ajër kondicionuar të paktën për 3 ditët që do vinë. E kuptoj. Faleminderit shumë edhe për këshillat që i dhatë publikut që na ndjek. Faleminderit. Po, faleminderit Jola. Dhe kemi